Sipas dokumenteve zyrtare që kanë ardhur në pamfleti, rezulton se në bashkinë e Rogozhinës, buxheti, krijimi i vendeve të punës, pasuritë të ardhura, tenderet, donacionet, ankandet, kontratat e çdo veprim financiar, po komandohet e kontrollohet nga familja Memolla. Konkretisht, kryetar bashkie është Edison Memolla, i cili planifikon e paraqet për miratim në këshillin bashkiak çdo kërkesë ekonomiko-financiare, mirëpo përpara se të votohet në këshill. Çdo akt kalon për verifikim e miratim në Komisionin e Financë Taksa Revizionimit. Kryetari i këtij komisioni është Enver Memolla, kushëri i parë i kryebashkiakut Edison Memolla, i cili është edhe antari i Këshillit Bashkiak të Rogozhinës. Në këtë detyrë ku kalon miratimi dhe kontroll, revizionim, auditimi i gjithë financave e pasurive të kësaj bashkie, Enver Memolla është emëruar me vendim numër 65 datë 4 shtator 2020, kohë kur Edison Memolla ka qenë zëvendës kryetar bashkie për ekonominë e financat. Deri në këtë datë, detyrën e kryetarit të komisionit e mbante Tashim Tosku, i emëruar qyshmë 16 gusht 2019, por Memollët e spostuan me pazare votash e krushie brenda këshillit, nga që Chelsea në Arkën dhe Bereqetin e bashkisë së Rogozhinës. Duhej ta kishte në dorë ta kontrollonte vetëm klani familjar Memolla i punëve të pista të Italisë e Greqisë. Mirë po Enver Memollën, shefi miratimit buxhetit, taksave, pasurive e auditimit, kushëri Edison Memollës nuk e largoi nga kjo detyrë. As në 10 tor 2020, kur u emërua kryetar bashkie në vend kushëririt tjetër të ndjerit Haxhi Memolla, ndar nga jeta para mbarimit mandatit, nuk e largoi nga kjo detyrë as pas 6 marsit 2022, kur Edison Memolla u mandatua kryetar bashkie. Pra bashkia e Rogozhinës është pushteti familjes Memolla, veti sajojnë, ekzekutojnë dhe i kontrollojnë buxhetet, vendet e punës, tenderet, ankandet, kontratat e qirave, tokat, plazhet, projektet financiare, administrimin e pasurive dhe grumbullim shpenzimin e taksave. Saktësojmë se për të kapur postin e kryetarit në muajin 10 tor 2020, Edison Memolla angazhoi disa të fortë me styre trafikantët Ariane Zamir Gjihani për të spostuar kryebashkiake në detyrë Antonella Dedej, derisa e detyroi të jep të dorëheqjen e izuri vendin, ndërsa më 6 mars bleu vota, siç e konfirmoi edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.